Lideri i Koreas së Veriut Kim Jong-un shprehet se nuk do të ketë më luftë pasi armët bërthamore të shtetit komunist garantojnë siguri dhe të ardhmen përballë presionit të jashtëm dhe kërcënimeve ushtarake. Pjenjani zhvilloi armë bërthamore për të fituar forcën absolute për të ndaluar një tjetër konflikt armatosur, u shprehu Heisi Kim në përvjetorin e 67 të përfundimit të luftës koreane. Ky fjalim u mbajtë një kohë kur kanë ngecur edhe bisedimet që synojnë shkatrimin e programeve bërthamore dhe raketore të Pjenjanit në këmbim të lehtësimit të sanksioneve nga Washingtoni.